Ti thu 100% kanë qenë këta që s'kanë votuar. Jo. Të thash unë ty. Ti the, mua nuk më votojnë, sepse e din që jam i fortë, s'kam nevojë. Unë thash një logik është që nuk po e votoj se ai është i fortë, nuk është se rrezikon. Po më bë më ndonjë kjo do kishte ik atje apo kës. Kishte qenë 0 vot. Po jo të gjithë, por se nuk është të gjithë. Ah, disa tjerë, nuk e din të gjithë pra. Me qartë. Si nuk e din të gjithë. Pra disa mendojnë që po, disa mendojnë që jo. Pra, mund të shkojë edhe kështu. Kështu e shoh unë se kështu më pëlqen ta shoh. Ah, okay, po. Ke drejt, më pas si dushti. Po ti the pra si e mendon, unë ta thash kështu. Prandaj mendoj vetëm të fortë. Tani, lere botën jashtë, këtu më rendë, si e shëf. Lere jashtë. Unë vetën këtu. Ha. Ti vetë për thu, pra që i kej me gjithë. Këtu... Ore, si e shëf ti, jo si e shëf unë. Unë? Unë e shëf vetën që s'kam asë një të fort tu, për balë. S'ke të fort për balë? Jo, fare. No, okej. Okay. Fare. Ti nuk i ke ide se sa dobët jeni ju gjithë në të lojë që përbërë. Ti e me forti? Ju jam me forti. Po që? Unë ju shof shumë të dobët juve, nuk po them unë jam i fortë. Mm-hmm. Unë shof vetëm ca po debate po? Shtërpe, pa mm-hmm. asnjë lloj argumenti, jo kështu si po bisedojmë ne tani, mm-hmm. po me një që asnjë gjë nuk kuptohet, mm-hmm. asnjë gjë s'ka argument, mm-hmm. dhe vetëm nga euforia e sa që keni dalë preferuar. Le që shëfti, vetën si e shëfti. Unë nuk flasë shumë si ju. Unë kur flas qetë argumentet gjitha. Kur bëjmë shaka është tjetër gjë. Po. Kur bëjmë logje. Po. Kur bëjmë debat është tjetër gjë. Dhe gjithë tjerët vetëm ti ke argument, gjithë tjerët s'kan argument. Jo, unë të thash i shoh shumë të dobët. Këtë të thash. Ato argumente pastaj të gjitha i di veti se ti kur debaton ti e di se sa argument. Po le që shef tu më gaz, ti si qëndron në raport me këta njerëz të tjerë. Po ja po ta them, ja ty pra konkretisht. Pra ti debati ti je po më i fortë se këta njerëz. Jo, debati që po bën ti me Romeo. Po. Është një debat pa pik, s'do ti ve etiketim, po është pa pik. Po cili është një debat tamam për shkakun? Po debat tamam për mua janë debatet ku Më thuj një debat ama, që është bërë deri më sot. Se ti duhet thot mendimin e vetë. Cili është bërë deri më sot? Po, ka pas debate aty, për shumë. Marim rastin e edhe të Rosës, ku ka argumentuar për dikë tjetër. Ore, një debat, ma se sa po mori debat konkret, që së gjë. Do t'i marë debat, po debat. Një vetëm. Debati më i dukshëm skandalos është i pari që bën të Romeo me atë po le skandaloz, unë bëtëm debat tamam, mërë tamam. Po debat tamam, ma gjeti një debat tamam. Ska pra, janë gjithi soj. Po dakor. As ti pra s'ke bo një? Jo, unë s'kam bë debat. A tjerë, po që? Unë s'kam bë debat, se përse? Se e këtëm tjerëve, kur s'ke bo vetë?